Ridimensionimin e partisë që themeloi Ilir Meta e nisi me ndryshimin e emrit. Nga Pallati i Kongreseve i zhveshur nga simbolet e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish presidenti njoftoi në konventën kombëtare emrin e ri. Ju ftoj nga Partia e LSI-së në Partinë e Lirisë. Në një fjalim gati një orë para antarëve të Partisë së Lirisë, që shumë shpejt do t'a drejtoi sërish, ish presidenti zgjodhi që mesazhin e parë t'ua jap atyre. Po të mos shisni votën. Të mos trathoni më as Ilir Metën. Të mos trathoni kushtetutën. Thonë, po pse po hynë kësaj lufte? Qa të duhet ty? Ka beteja për të cilat nuk ja vlen vetëm që të humbësh, por luftën të bësh dhe në fund, por që ja vlen edhe të vdesës. Duke i shuetur tradhtari Ilir Meta foli me tone të ashpra për Edi Ramon dhe Lulzim Bashën, të cilve u shpalli luftë. Shqip folë se gjakprishur kjo mafje për interesat e saj, për edhe të asaj mafjes nërkomtare. Të themi që ky është vëndyn. Ilir Meta ka qenë kategorikisht kundër bastit të çmendur për t'i besuar një mashtruesi ordiner që e kam thënë prej 6 vjetës që të gënjen edhe për kohën pa kuptim duke djegur mandatet. Sot, me besa bes, me gjithë shqiptarët e ndershëm, me popullin e dy marshit, të shpallim në nga ata rilindjen mavi dhe atë pjesë të rilindjes blu të pazareve të 17 majt. Nuk mungoi në mesin e antarëve të partisë së tij as thirrja klasike Rama Ik. Tashmë e dorëhequr nga kryetare e partisë, post që Ilir Meta ja dorëzoi me emërimin në krye të shtetit, Monika Kryemadhi tregon pengun e vetëm. Pengu i vetëm i imi është që nuk dëgjova Ilir Metën për djegjen e mandateve. Molla e kalbur e kalb gjithë arkën. Kështu që ne kishim një moll të kalbur që kalbi gjithë opozitarizmin, shiti gjithë kauzat e opozitës për hir të xhepit. Tashmë Partia e Lirisë do të drejtohet nga një komitet organizator, më në krye Ilir Metën, derisa sipas statutit të zhvillohen zgjedhjet që ta ngjisin sërish zyrtarisht ish presidentin në krye të saj.